Përshëndetje miq, jemi në semaforin e barit furosemid ose lasix. Çfarë është furosemid? Çfarë efekti bën në trupin ton? Për çfarë përdoret? Cilat janë efektet anësore më të shpeshta të tij? Furosemid bën pjesë në grupin e barnave të quajtura diuretik, apo thjesht në zhargonin popullor shkarkues. Furosemid vepron duke rritur sasinë e urinës që barmarrësi prodhon dhe nxjerr. Në këtë mënyrë ndihmon në lehtësimin e ejtjeve, largimin e lëngjeve të tepërta të mbajtura për arsye të ndryshme nga trupi i një personi të sëmurë dhe ul tensionin. Furosemid është patentuar, pra zbuluar dhe njohur si bar në vitin 1959 dhe aprovuar për përdorim në vitin 1964. Furosemid është në listën e barnave esenciale të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Ndër efektet anësore më të shpeshta që shoqërojnë marrjen e tij janë zbrazja e kaliumit, hipokalemia, pra ulja e nivelit të tij në gjak. Nëse kjo ndodh, manifestohet me dobësi muskulare, aritmi, pra çrregullim të ritmit të zemrës dhe ngërçe muskulare. Zbrazja e natriumit, pra hiponatremia, ulja e tij në nivelin e normal. Nëse ndodh, manifestohet me konfuzion dhe letargji, pra ngadalësi në mendime dhe veprime. Të tjera efekte anësore janë hipomagnezemia, ose ulja e nivelit të magnezimit në gjak, hipokalcemia, ulja e niveleve të kalciumit në normë. Gjithashtu, një efekt anësor tjetër që vjen nga mënyra e veprimit të tij është hipotensioni, pra rënja e tensionit poshtë vlerave 90 me 60 mm shtyllëzhive. Me synimin për të lehtësuar informimin, për të përmirësuar kujdesin, për të minimizuar dëmet dhe efektet anësore, ndërkohë që jeni duke marrë këtë bar, ju propozojmë semaforin e barit furosemid, i cili informacion është i kategorizuar sipas ngjyrave të tij, të njohura botërisht dhe me të njëjtin kuptim. E kuqe, që do të thotë mos e përdor, ose ndërprer menjëherë. E verdhë, që do të thotë mund ta marrësh, por duke u konsultuar në mënyrë periodike, pra herë mbas here dhe mbas çdo dyshimi me mjekun dhe farmacistin tuaj. Dhe jeshile, që do të thotë jeni duke e përdorur saktë. Dhe nëse vazhdoni ta përdorni kështu, efekti i pritur do të jetë i mirë dhe efektet anësore minimale. Vazhdojmë më konkretisht. E kuqe për furosemid, që do të thotë nuk duhet përdoret ose ndërpre menjëherë është rasti kur jeni alergjik ndaj tij ose ndonjë prej lëndëve ndihmëse të përdorura për formulimin e tabletave të tij. Alergjitë ndaj barnave, përfshi edhe lëndet ndihmëse të tyre, mund të ndodhin papritur dhe jo gjithmonë janë të parashikuara. Ndaj gjithmonë bëni kujdes dhe kur ju ndodh një gjë e tillë, mbani shënim dhe tregojani çdo mjeku dhe farmacisti kur shkoni për vizitë ose për të marrë një mjekim të ri. Informimi i mjekut dhe farmacistit ndihmon në parandalimin e këtyre ndodhive të padëshiruara dhe ndonjëherë të rrezikshme për ju. E kuqe për furosemid, që do të thotë nuk duhet të përdoret, është rasti kur jeni alergjik ndaj barnave të quajtura sulfonamide. Përfaqësuesi i tyre kryesor është baktrima ose sulfametoxazol trimetoprim, një antibiotik që përdoret shpesh për mjekimin e infeksioneve të ndryshme. Baktrima është një bar pa lidhje direkte me barin furosemid, por është vërtetuar se ka të kryqëzuar me furosemid mundësinë për të shkaktuar alergji. Kjo do të thotë, nëse keni alergji ndaj baktrim, kjo gjë mund t'ju ndodhë edhe kur përdorni furosemid dhe anasjelltas. E kuqe për furosemid, që do të thotë nuk duhet të përdoret ose ndërpre menjëherë është rasti
kur keni patur humbje të madhe gjaku ose lëngjesh në një ndolli të tillë, njoftoni sa më parë mjekun tuaj. Ai me shumë mundësi do të ju ndaloj marrjen e furosemidit deri në normalizimin e gjendjes. Hemoragjia apo humbja e madhe e gjakut është një urgjencë që me shumë mundësi ju detyron të paraqiteni tek mjeku. Atëherë do të jeni në dorën e tij dhe kujdesin të ta bëjë ai. Burim gabimi dhe vetëdëmtimi mund të jetë humbja e madhe dhe e shpejtë e lëngjeve, të cilën mund ta neglizhoni apo nënvlerësoni. Humbja e madhe apo akute e lëngjeve mund të vijë nga 1. Diarrea, pra heqja e barkut dhe ose të vjellat, që me një afërsi mund të konsiderohen me shumë se 6 episode në 24 orë dhe që duket se vazhdojnë përsëri. Djersitja e madhe nga hipertermia, pra temperatura e lartë e ambientit ku jetoni dhe punoni, apo një aktivitet i fortë fizik dhe i zgjatur. 3. Urinimi i tepërt nga shkaqe të ndryshme, për shembull nga diabeti insipid, një lloj diabeti tjetër jo si ai i zakonshëm mellitus. E kuqe për fursemi, që do të thotë nuk duhet të përdoret ose ndërprer menjëherë është rasti, kur për arsye të ndonjë sëmundje të rënd veshkash apo ndonjë sëmundje të rënd zemre ulet në mënyrë të çuditshme ose ndërpritet në mënyrë të papritur nxjerrja e urinës. Një gjendje e tillë quhet anuri apo mos urinim. Nëse vëreni një fenomen të tillë tek vetja ose i afërmi juaj, njoftoni menjëherë mjekun e familjes apo mjekun përshkrues. E kuqe për furosemid, që do të thotë nuk duhet të përdoret ose ndërprer menjëherë është rasti kur jeni shtatzën, veçanërisht në 3 mujorin e parë të shtatzanisë, ose ngelini shtatzën. Kjo pasi është parë se furosemid dëmton zhvillimin fetal, pra dëmton zhvillimin e embrionit të fëmijës. Kujdesin e bën mjeku, ju si paciente, kur shkoni për vizitë, kujtojeni mjekut që jeni shtatzën ose keni planifikuar dhe po kërkoni një shtatzani. E kuqe për furosemid, që do të thotë nuk duhet të përdoret, është rasti kur jeni duke ushqyer fëmijë me gjë. Edhe në këtë rast, kujdesin e bën mjeku, ju gjithmonë kur shkoni për vizitë, kujtojani mjekut se po ushqeni fëmijë me gjë. Tek ngjyra e kuqe e semaforit të barit furosemid, futen edhe rastet kur gjatë përdorimit të tij ndodhin ngjarje të tilla që bëjnë të domosdoshme komunikimin e menjëhershëm me mjekun tuaj ose ndërprerjen e menjëhershme të barit deri në sqarimin e situatës. Ndërpre menjëherë furosemid dhe njofto mjekun tuaj nëse ju ndodh 1. Reakcion i rënd alergjik, që fatmirësisht ndodh rrallë, por mund të ndodhë, si me çdo bar tjetër, dhe ka shenjat e tilla si skuqje e madhe si prushërim në lëkurë, shoqëruar me kruarje, ejtje veçanërisht në fytyrë, gjuhë, buzë dhe fyt, vështirësi në fëmarrje e të tjerë. Kur fillojnë të shfaqen këto shenja, ndërpre menjëherë çdo bar dhe konsultoju me mjekun ose farmacistin tuaj. Rasti tjetër, ndërpre menjëherë furosemid dhe konsultoju me mjekun tuaj nëse ju ndodh 2. Rënje e madhe e tensionit të gjakut, manifestuar me shenjat, marramendje e madhe ose rënje të fikti, dobësi e madhe dhe pa aftësi për të qëndruar në këmbë. Edhe në këtë rast, duhet të ndërprisni furosemid dhe konsultojeni me mjekun tuaj, i cili do të zbuloj shkaqet e kësaj ndollie dhe do të rekomandoj marrjen e masave të duhura. Rasti tjetër, ndërpre menjëherë furosemid dhe konsultoju me mjekun tuaj nëse ju ndodh dehidrimi dhe çrregullimi i fortë i elektrolitëve, i manifestuar me shenjat etje e fortë, tharje ekstreme goje, rrahje të çrregullta të zemrës, konfuzion, pra paqartësi mendore, spazma muskulare ose ngërçe, kontraktime të forta dhe të papritura të një ose disa muskujve. Rasti tjetër,
Ndërpre me njëherë furosemid dhe konsultohu me mjekun tuaj nëse ju ndodh apo dyshoni për dëmtim të dëgjimit. Kjo ndodh rrallë, ndoshta vetëm kur furosemid merret në doza të mëdha dhe me injeksione dhe manifestohet me shenja të si humje e papritur e dëgjimit, zhurmë ose tinguj në vesh që zgjasin, marramendje e rëndë. E verdhë për furosemid, që do të thotë të përdoret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti. Kur keni vështirësi në urinim, ose nëse vuani nga ndonjë sëmundje që shkakton vështirësim të urinimit, si për shembull hiperplazia benigne e prostatës ose shkurt prostata. Në rastet e tilla, nevojitet kujdes, pasi marrja e furosemid tek personat që vuajnë nga prostata mund të bëhet shkak për pengim të menjëhershëm të urinimit dhe dërgimin tuaj në spital për të zhbllokuar urinimin me anë të kateterit. Kujdesi është i domosdoshëm veçanërisht në fillim të mjekimit, ku si të thuash kuptohet kapaciteti i nxjerrjes i urinës për një të semur me prostat që po merr edhe furosemid. Kujdes duhet të jetë i shtuar edhe në rastet përveç prostatës të ky semur mund të mi vendoset një infeksion urinar ose i prostatës. Infeksioni shton mundësinë për të çuar në pengim të fortë të urinimit. Imagjinoni rastin e një të moshuari me prostat dhe infeksion të saj që vetiu shkaktojnë vështirësi në nxjerrjen e urinës, ti shtohet efekti nxitës dhe rritjes i sasisë së urinës që duhet të dalë nga ato rrugë urinare të penguara dhe të ejtura. E verdhë për furosemid, që do thotë të përdoret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti. Kur keni tension të ulët ose kur keni tendencë për rënje të theksuar të tensionit. Në një rast të tillë, marrja e furosemid, ndonse me recetë, mund të shkaktojë rënje të mëtejshme të tensionit me pasoja të rënda për trurin veshkat tuaja. Arsye kjo me tepër për të monitoruar vlerat e tensionit dhe për të konsultuar me mjekun ose farmacistin tuaj kur këto vlera i afrohen vlerave kufi, 90 mm shtyllëzhive për tensionin sistolik dhe 60 mm shtyllëzhive për tensionin diastolik, përkatësisht vlera e madhe dhe vlera e vogël e tensionit. E verdhë për furosemid, që do të thotë të përdoret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti kur jeni me diabet dhe keni nivel të rritur të sheqerit në gjak. Furosemid mund të rritë edhe me tej sheqerin e gjak. Gjithashtu, furosemid pengon efektin e barnave antidiabet, kryesisht atyre që merren nga goja. E sqaruar, në rast se jeni me diabet dhe filloni të përdorni edhe furosemid, dhe kjo shoqërohet me rritje të madhe të sheqerit në gjak, ndonse ju po mjekoni korrekt, po respektoni dietën dhe regjimin e përcaktuar nga mjeku endokrinolog, dyshimi është se furosemid mund të ketë ndikuar në këtë rritje, ndaj konsultojeni me mjekun tuaj për të vlerësuar sa më parë situatën. E verdhë për furosemid, që do të thotë të përdoret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti kur vuani nga podagra apo guta, sëmundje që shoqërohet me rritje të acidit urik në gjak dhe ose kyçe, manifestuar me inflamacion të disa artikulacioneve duke shkaktuar ejtje, skuqje dhe dhimbje. Furosemid është një barë që ndonse nxit urinimin, për çudi pakson ekskretimin, pra nxjerrjen jashtë të acidit urik, me pasojë rritjen e mëtejshme të nivelit të tij në trup. Ndaj duhet ta keni këtë informacion, që nëse ju shfaqen dhimbje të forta dhe të papritura në një nyje apo kyç të trupit tuaj, më shpesh te gishti i madh i këmbës, 2. Skuqje, ejtje dhe temperaturë lokale te ky kyç, e të tjera shenja, por kaq mjaftojnë për të konsultuar me mjekun tuaj këtë ndolli, e cila mund të ketë marrë acarim nga fillimi i mjekimit të furosemid.
E verdhë për furosemid, që do të thotë të përdoret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti kur vuanin nga sëmundjet të rënda të mëlçisë dhe ose të veshkave. Kur këto dyshohen, ndiqen nga mjeku juaj. Ju nëse keni ndonjë dyshim, sqarojeni me mjekun apo farmacistin tuaj. E verdhë për furosemid, që do të thotë të përdoret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti kur jeni në rrezik të lartë për të zhvilluar çrregullim të elektrolitëve, ose në rast të humbjeve të mëdha të lëngjeve për arsye të vjellave, diarres ose djersitjes së fortë. Nëse keni të vjella disa herë gjatë ditës, diarre të shpeshta ose djersitje të madhe prej 2-3 ditësh, konsultojeni me mjekun tuaj. E verdhë për furosemid, që do thotë bëj kujdes gjatë kohës që merr furosemid, është ndërrimi i pozicionit nga ulur ose i shtrirë dhe të ngriheni në këmbë. Këtë lëvizje duhet të bëhen me shumë kujdes, pasi mund të keni humbje ekuilibri me pasojë rrëzimin apo rënjen edhe përplasje. E verdhë për furosemid, që do të thotë bëj kujdes, është marrja e një koshë me alkolin. Në një rast të tillë do të shtohen efektet anësore të furosemid. Ndaj, shmangni marrjen e një koshme të furosemid me alkol. E verdhë për furosemid, që do të thotë bëj kujdes gjatë kohës që merr këtë barë, është ekspozimi në diell. Nëse nuk përdorni veshje mbrojtëse ose kremra mbrojtës me faktor 30 ose edhe më të madh, është plotësisht e mundur të digjeni nga dielli. E verdhë për furosemid, që do të thotë të përdoret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti kur jeni sportist. Furosemid është lëndë e ndaluar për sportistët. E verdhë për furosemid, që do të thotë të përdoret me shumë kujdes dhe në mbikëqyrje është rasti kur drejtoni makinë ose makineri, veçanërisht e rëndësishme në ditët e para të mjekimit. Kjo pasi efekti largues i lëngjeve mund të keni rënje të madhe tensioni, shoqëruar me rënje të përqendrimit dhe të thellësisë mendore. Çfarë mund të ndodhë kur furosemid kombinohet me barnat e tjerë? Kur furosemid nevojitet të kombinohet me barnat e tjerë, efektet primare të tij, dhe ato anësore të furosemidit ose të barit që kombinohet me të, mund të ndryshojnë. Pra mund të forcohen ose të dobësohen. Në terminologjinë mjekësore këto quhen ndërveprime dhe janë të padëshirueshme. Për t'i parandaluar këto, që në disa raste mund të jenë edhe të rrezikshme, gjithmonë kur shkoni për vizitë, duhet i tregoni mjekut tuaj çfarë barësh të tjerë jeni duke marrë apo keni marrë në një periudhë të paktën 2 javore. Varianti i parë i ndërveprimit të barnave të tjerë me furosemid, me pasojë uljen apo dobësimin e efektit të furosemidit janë kombinimet e barnave antidhimje dhe antiromatizmal si diklofenak ose voltaren, aceklofenak, etodolak, indometacin, ibuprofen, celecoxib me furosemid. Nga këto kombinime të tilla mund të ulet apo dobësohet efekti i furosemidit. 2. Kombinimet me disa barna qetësues të fortë si klorpromazin, klozapin, klomipramin, fenobarbital ose luminal. Edhe në këtë rast pritet që furosemid të humbë efekt. Kombinimet me kodein, metotraksat, tamoksifen, dutasterid, finasterid e të tjerë si këto me furosemid. Edhe në këtë rast bari furosemid mund të humbasi apo t'i dobësohen efektet për të cilat përdoret. Kuptohet që në gjitha këto raste kujdesin e bën mjeku. Nëse ju lind ndonjë dyshim, sqarojeni me mjekun ose farmacistin tuaj. Varianti i dytë i ndërveprimeve të furosemid me barnat e tjera, kur përdoren njëkohësisht me pasojë tani rritjen e efekteve anësore të furosemid, si shkaktimi i hipotensionit, pra rënjes së tij në vlerat 9-90 me 60 mm shtyllëzhivet, apo zbrazja e elektrolitëve, pra tretja largimi i disa mineralëve,
shkaktimi i dehidrimit, largimit të ujit nga organizmi, shkaktimi i artritit gutoz, pra me skuqje, ejtje, dhimbje në një kyç të këmbës apo pjesë tjera të trupit. Hipotensioni nga furosemid rrezikon më së shumti kur kombinohet me një nga barnat antihipertensiv si atenolol, metoprolol, enalapril, valsartan, metildopa e tjerë që përdoren për uljen e tensionit. Efekti anësor i dehidrimit mund të ndodhë kur furosemid kombinohet me barnat si antikapsthek, si bisakodyl apo gjithjasenës, laktulozë apo produktet me përmbajtje magnezi. Efektet anësore të furosemid shtohen kur ky kombinohet me barnat si amitriptilin, ciklosporin, sildenafil ose Viagra, tadalafil, levodopa, një përbërës i madoparit. Për gjithë këto kujdesin sërish e bën mjeku. Nëse ju keni ndonjë pyetje apo dyshim, sqarojeni me mjekun ose farmacistin tuaj. Varianti i tretë i ndërveprimit të furosemid me barnat e tjera, që mund të merren njëkohësisht, me pasojë tani uljen apo dëmtimin e efektit të barit tjetër nga furosemid, që kombinohet me të, mund të përmendim uljen e efektit të barnave kundër diabetit, kryesisht atyre që përdoren nga goja, si akarboz, gliklazide, glimepiride, metformin, pioglitazon, vildagliptin, që gjithë këto barna, kur kombinohen me furosemid, mund të humbasin efektshmërinë, me pasojë qëndrimin me vlera të rritura të sheqerit në gjak. Nëse jeni duke marrë një nga këto barna të diabetit, bashkë me furosemid dhe vëreni se sheqeri juaj qëndron lart, pavarësisht kujdesit tuaj që gjithmonë është thelbësor, atëherë dyshimet shkojnë tek pengimi që mund t'i bëjë furosemid efektit të barit antidiabet. Nëse ju lind ky dyshim, sqarojeni me mjekun ose farmacistin tuaj. Varianti i katërt i ndërveprimit të furosemid me barnat e tjera kur merren njëkohësisht, me pasojë tani rritjen e efekteve anësore të barnave të tjera, mund të përmendim barnat e zemrës, të tensionit dhe gjakut si amiodaron ose korderon, ranolazin ose raneksa, prasugrel, varfarin, rivaroxaban ose xarelto, edoxaban ose roteas, sacubitril me valsartan tekentresto, rosuvastatin, fenofibrat, digoxin, cilastazol ose dilvas, antibiotikët si amoxicillin, ambicillin, ciprofloxacin, levofloxacin, cefixim, cefuroxim, ceftriaxon, doxaciklin, edhe qetësues të fortë kur kombinohen me furosemid si haloperidol, aripiprazol, karbonat litiumi, olanzapin, alprazolam, diazepam, lorazepam, depakin, amantadin, venlafaxin, fluvoxamin. Të gjithë këto barna, kur kombinohen me furosemid, mund të kenë më shumë efekte anësore. Insulinat si apidra, novorapid, levemir, kur kombinohen me furosemid, veçanërisht në fillimet e mjekimit, rrezikohet të shkaktohet hipoglicemi. Pra rënje e madhe e sheqerit në gjak, ndaj duhet të bëhet kujdes. Jeshile. Jeshile për furosemid, që do të thotë jeni duke e marrë sakt, është rasti kur ju po e merrni eksaktësisht siç është përshkruar nga mjeku dhe këshilluar nga farmacisti. Furosemid këshillohet të merret 1 deri në 2 herë në ditë. Doza e parë herët në mëngjes dhe doza e dytë kur është e nevojshme para orës 14:00. Kjo për të shmangur sa t'jetë mundur efektin e fortë nxitës të urinimit gjatë orëve të gjumit. Furosemid rekomandohet të merret larg ushqimit, 1/2 ore para ose 2 orë mbas tij. Jeshile për furosemid është rasti kur ju po monitoroni rregullisht vlerat e tensionit të gjakut. Tensioni arterial nuk duhet të bijë poshtë vlerave 90/60. Jeshile për furosemid është rasti kur po bëni kujdesin e duhur për të parandaluar zbrazjen e plotë të kaliumit dhe mineraleve të tjera, duke konsumuar ushqime që përmbajnë kalium dhe mineralet e tjera, si patatja, domatja, banane, portokalle dhe lëngje frutash.
Kaq për semaforin e barit Forosemit. Faleminderit.